Bashkimi Evropian po e mbështet Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut për zhvillimin e bujqësisë përmes skemës së granteve të quajtur IPARD. Në fazën e dytë të programit ka pasur më shumë aplikime dhe buxheti i Shqipërisë ishte 94.6 milion euro, ndërsa i Maqedonisë së Veriut ishte 80 milion euro. Teksa është bërë gati nisja e fazës së tretë të programit, Komisioni Evropian vendosi pezullimin e përkohshëm të programit të mbështetjes së bujqësisë për Shqipërinë, bazuar në dyshimet se ka pasur korrupsion në shpërndarjen e granteve. Vendimi erdhi pas një raporti që i dorëzoi Komisionit, zyra evropiane kundër mashtrimit e njohur si OLAF. Romeo Nazarko i kontaktoi hetuesit e BE-s më 4 maj të vitit 2021. Ai së bashku me një bashkëpunëtor të tij në Shqipëri kishte vendosur që të mbillte një tokë me dru arror në vendlindjen e tij në Ersek dhe u përkushtua për të dorëzuar dosjen e aplikimit. Hënë një kohë 6 punëtorë një përgatitje e dosjes me gjitha pikat që kishte përcaktuar udhëzuesi për aplikim i aplikantit. Ka shkuar deri tani rreth 20.000 euro. Dosja që janë qira e tokës, projektet, lëvizjet. Nga analizimi i thirrjeve të IPARD 2 në Shqipëri, zbuluam se ka një shkurtim të periudhës në dispozicion për të aplikuar nga 2 muaj gjatë thirrjes së parë në mesatarisht 45 ditë në 3 thirrjet pasardhëse. Me një fenomen të tillë, por edhe më të ngushtëm, u përball inxhinieri 43 vjeçar. Në korrik të 2020-s më ka ardhur një përgjigje nga ZHBR-ja ku më kërkonte të riplotsoj edhe një herë 21 pika. Pjesërisht pjesa më e madhe e pikave ishin të plotësuara në fazën e aplikimit. I rikërkuan prapë, ishte drejt e tyre, por numri i madh i pikave të bënte të mendoje që ti do e kishe të pamundur sepse koha për të plotësuar ishte 15 ditë. Tani në vend se si Shqipëria që duhet vizhvendall 3 ditë për një shkresë, ti duhet plotësoj një 21 shkresa për 15 ditë që ishte psikologjikisht e pamundur. Agjencia për zhvillim bujqësor dhe rural në Shqipëri sipas tij nuk ja aprovoi projekt propozimin, pasi ai nuk dorëzoi një kontratë qiraje për tokën, të cilën e kishte marrë një herë me qira nga qeveria. 43 vjeçari tregoi se kjo do të ishte e palishme, sepse kishte të ndaluar që ai dhe ortaku i tij ta jepnin tokën me nën qira. I riplotsova, me vjen një shkresë dytë, mbas 2 javësh, ku më thotë nuk e plotësuar përsëri 2 pika. Në shkresën në kundër përgjigjen time i dërgova që po, pika e parë është plotësuar, kurse pika e dytë që ata kërkonin një kontrat në nënqëraje nga bashkëpronarimi, i cili ishte nonsens për ta plotësuar, pasi unë kisha kontrat në qëras nga bashkia Kolonjë dhe s'kam të drejta jap me nënqëra. Maqedonia e Veriut ka ngritur struktura më të forta kontrolli dhe të dedikuara për auditimin e programeve të bashkimit evropian, dhe i vetmi rast jetuar nga prokuroria është ai korrupsionit të një zyrtarit të agjencisë bujqësore që në vitin 2015 pranoi 200 euro për të ndihmuar një fermer në blerjen e një traktori. Po dhe vidhe me përdojt në vërbotin i specifika të sukoj shtë se zanimë ova agencija, është të se vidhe dhe kështanua zbor za izolirën i slučajevi. Prokuroria në Shqipëri për 3 vitesh nuk ka ende rezultate për hetimin e nisur pasi OLAF-i depozitoi kallëzimin. Nga analizimi i kompanive fituese në Shqipëri dhe në Maqedoninë e Veriut, u zbuluan disa raste të biznesmenëve të lidhur me politikën dhe krimin. Lidhja për sa i përket nepotizmit apo të funksionarëve ndryshëm shtetëror ka pasur, ndërsa për sa i përket krimit të organizuar, un pak raste ka qenë vetëm rasti i inceratorit Tiranës, i cili aty nxirrte që administratori i saj ishte njëkohësisht përfituesi i sere. Dhe pak rastet që mund të ndalë në media, ndërsa pjesa dërmuese e rasteve të përditshme të lidhur me administratën shtetërore ku familjarë ndryshëm përfitojnë fonde, janë rastet të cilat ekzistojnë. Fermerët që kanë synuar të marrin grant nga programi i PART kanë pasur vështirësinë e plotësimin e dosjes së aplikimit dhe sipas tyre kanë të vështirë që të paguajnë ekspertët apo studiot e konsulencës. Me vreshtin ka 15 vjet që merrem me kultivimin e tij dhe kam disa varietete që i kam vetëm për venën. Janë rreth 2 hektarë dhe me që ngrita vreshtin, një sipërfaqe prej 2 hektarës, pastaj mendova që të ngrej edhe një mini katin të vogël për përpunimin e rrushit. Kantinën e ngrita, vetë me forcat e mia, pastaj bëva një aplikim tek AZHBR-ja, ke IPARD-i, që të mërshem pak ndim dhe përkraje sidomos për enet, rujtësit të venës dhe pajisit brenda. Hartimin e projektit e bëram me disa inxinjer,
dhe disa specialista, por kriterit ishin shumë të vështira për të realizu. Pajisit e kantinë si kam të kategorisë 2, për shumë, përndoj me end tjera. Ju me end moderne, për me end më thjeshtë. Ne kemi një fermë blektorale ku mbashtojmë 10 racës autoktone shqiptare, që më shumë ka gati 12 vjetë që jemi të angazhuar në këtë punë bashkë me tim shoqë. Në përgjithësi e gjithë zona, apo të gjitha ta si unë, fermat e vogla në përgjithësi vuajnë për pajisje bujësore, për makina mjelse, për traktor. Gati 95% e qumshit të prodhuar në vënd është e kë fermat e vogla, dhe kjo kategori fermerës pëthuj se nuk e arrinë as pak i partit, pra është gati e pa rritshme dhe për arsyet burokracive dhe i partit, dhe për arsye sepse pjesa dërmuese duke filluar që nga fondi i tokës, certifikimi i tokës, pozicionimi në raport me fshatin, lejet e ndërtimit nga bashkia, pra ka një sër elementesh në të cilët fermerët e vegjël e kanë shumë të vështirë për t'i arritur dhe për t'i plotësuar këto dokumenta dhe të jenë aplikant në radhë parë, mas andaj fitues në parë. Ky është një program jo i aksesueshëm për fermerët e vegjël. Moria e madhe e dokumentacionit dhe moria e madhe njerëzve që ti ketë bësh për të plotësuar këtë dokumentacion në përzyra, ta vështirëson edhe më tepër këtë punë. Unë kam arsimin e lartë, im shoqë ka arsimin e lartë, dhe ne vitin që shkoj nuk arritëm që ta përfundojmë apo nuk arritëm që ti vijim në krye këti procesi. Në Maqedoninë e Veriut, fermerët vlerësuan se koha e rimbursimit të grantit ishte e madhe dhe krijonte vonesa për marrjen e parave të bashkimit evropian dhe të buxhetit të shtetit. Preku i part programata, znači sami od korisnik na programata treba da vloži celata suma za posle da mu se vrata sredstvata. Kaj malite stopanstva ili proizvoditelji, mislam deka toa malko e poteshko. Për ekspertët, situata atyre ndohet edhe nga mungesa e burimeve njerëzore në Agjencinë Shtetërore të Bujqësisë. Поради токму недоволните нели капацитети и човечки ресурси, сето тоа го прави распонот да биде година до две. Ова не е нашата прва и најголема забелешка, значи недостатокот на кадар што го кажавме, дали го зголемува ризикот, секако дека го зголемува ризикот. Но таков систем се има воспоставено во агенција, а и надвор од агенција, што можностите за корупција се сведени на минимум. Në Shqipëri, programi i partë duket se solli lindjen e shumë bizneseve të reja. Ne analizuam 126 kompani nga 510 përfitues në total dhe zbuluam se 50 përfitues nga grantet ishin regjistruar për herë të parë në qendër kompetare të biznesit në vitet 2018-2021 kur nisi edhe programi. Pjesa dërmuese e fituesve të i partit janë startupet, ndërkohë nga 87.000 fermerët që sot numërohen me një pranë tatimeve, është një numër pothuajse jo fort i këndshëm të cilët arrin të aplikojnë te i parti. Në dy vendet e Ballkanit Perëndimor që duan të bashkohen me familjen evropiane, përmes i partit kompanitë lider të sektorëve të përpunimit, agropërpunimit dhe të ngjashme u fuqizuan duke përfituar nga fondet e bujqësisë. Gjithashtu shumë kompani nga fusha e ndërtimit, transportit dhe sektor të tjerë pa eksperiencë në bujqësi fituan grante të majme nga programi. I pardi në mbështetje drejtpërdrejt për fermerin pothuajse ka qenë i cunguar ose ka qenë i numër të kufizuar fermash blektorale të cilat janë suportuar drejtpërdrejt nga i pardi. Pjesa dërmuese ose pjesën e Luanit më shumë e ka përthithur agroindustria, pra pikat e grumullimit, fabrikat e përpunimit qumshit. Për i pardi 2 në Maqedoninë e Veriut pati 1726 aplikime të refuzuara dhe u depozituan gjithsej 34 ankesa, ndërsa në Shqipëri ka qenë një situatë më rënduar ku 616 aplikantë u refuzuan, por u depozituan 280 ankesa. Fermerët që nuk mundën të marrin grande nga programi i partë, tregojnë se nuk kanë asnjë mundësi tjetër për të zhvilluar. Kantina është ngritëm si bazament, nuk ka dyrë, nuk ka pengjire, nuk ka sëvëtimet, me pension, në 2000 pension, djali ka fëmijët, a tjetin është larkë, që të bëjnë më para, shumë për shtirë.